Studio të ndërruar shikues, vazhdojmë bisedën me ftuarit. Zotri Çeulli, do të bëraj pyetje para bllokut të marketingut. E ripotencuat më tepër se një herë, 23 herë që në veri të Kosovës më s'po po vjera Kosovë. Mbyetë gjatë pauzës së reklamave se pse nuk shkoj në pse nuk ikim në veri. Është çështje frike. Pastaj nuk mund ta lëvizësh në veri si qytetar i lirë i Kosovës sepse privuhesh nga mbajtja e tabelave jo shumë larg urës së Ibrit. Kush është prodhuesi, ose çka e prodhoi veriu në Kosovës për 16 vjet në situatë as pak më ndryshe. 16 vjet, ne, po besoj asnjëri nga ne, nuk kemi qenë në veri. Po, prodhim është s'pari teritori homogen, atje janë 95% sërbë, kështë e para, edhe dyta është, ju kujtohet, Zoti Oliver Ivanović, tash kur e pat këtë procesin e gjykimi që u dënu 9 vjetë borg për krime lufte, me qëfar aparati tja zakon shumë e kishin pambrojt atëherë veriun. Edha e shtë i dënu 9 vjetë borg, pikrish për këto gjera. Do me thonë që aty ka pas një sistem që që dha profa më herët, atëherë ka ndikuaj sistemi e zakon shumë. Që ka sen sistemi i sigurisë, edhe sekrete, edhe publike, i Serbisë në veri. Pjellë kuna është këmë muhabet kështu që kam metë, unë besi që për këtë qështje duhet me i thirë do burra që kanë qenë atëherë në kanë punu në Shërbim Informativ të Kosovës, që kanë punu në këto sigurimet të unë mikut dhe të faktorve tjerë relevant që kanë qenë të sigurisë këtu, ata duhet me në edhon për gjizjet pse kështu. E di një pëse? Unë adres nuk pëllu, po këto kanë qenë institucionet e sigurisë për cilat në atë periudhë, u konë nëj, do më honë kështë shefi unë mikut në fillim, këta e njerëzit cilat unë besoj që ka stenogramet ndryshme, kush dënë me i qiti qetë, kush nuk dërën me i bu publikës. Me qëtatë projekcioni ka qenë shumë i fuqeshëm se ta bosh pengë një teritor tërt një vendit për 16 vite rështë dhe të qëndrej pengë realisht ende, i bje që projektuse dhe projekcioni si tërësit këtë qenë shumë i fuqeshëm. Po, natyrisht që po të regohet që ka qenë i fuqeshëm. Vetë fakti që... Po flasën bëj hipotezën që po e ngritë realisht. Po huet ju, dhe ma honë si drejtuës i këti emisioni, si gazetare, që edhe sët është e mbjellë një frika për mësme gudzu me shku në veri, është fakt i të mërshëm që ne nuk gudzojmë me shku në veri me... Jo, vëqë me mu, s'poku edhe me dy antarë tjërë t'i paneli, ka ndodhe njëjtë, o nëzdi që Dëniku e Zdrugova kanë qenë dherë në veri për këto 16 vjetë. Unë këmë qenë, shkoj dhe bisedoj me kryetarë të komunëve atje, përveç ati Leposavicit, ati Bobës ti Aleksandar Jablanovicit, me këta tjetë kretim të taku dhe këmë folë. Ata të gjithë të mirë atë këti shtetë i shfrydzojnë, shtetit Kosovës. Do më honë, me budget, me vetura, me gjithë të gjithë tjetër. Edhe ajo që gdo të pohohet këtu, a e njohen këtë shtetë? Për shemull, që e bashkë këtu e deshte në ardhë. Që i shfrydzojnë të mira? Ata, për shemull, Graçanica, Rani Lugu, Klokoti, Parteshi, Shtërpca, këto shkresat kër i dërgojnë në institucionet në tonëm, kër bojnë korespondencë, i dërgojnë Republika Kosovës, këto 6 komunat me shumicë. Atje nuk e këni kështu. Po pëse ndohë kështu se kështë ideja? As këto listat e pagesave të punëtorve i kje pa kësi hiqë edhe është mirë... Pa më gëzyrtore të Republikës Kosovës. Është mirë që dikush të bënë një emision hullumtuës, për shamëll, shkoni në Ministrit Financave të Republikës Kosovës, edhe shqyqëni këtë dokumentacion, qysh vjen për aty në komunave, edhe qysh vjen për komunave tjera. Për komunës veriut, të mitërovisës, s'kam halë pa e thonë nëse rështu se edhe pse e thaja që së mirë me honë kështu, po kështu quët tash, shkon me ende me këtë amblemen zyra, aja Andrej Nahodgjis që e ka odheq... Zyra administrative... Zyra administrative, me qatë vullë shkon. Kursa të tjera të atje, të më honë ka problemet të natyres shumë serioze. E këto janë qështje tonë atë mërënshme, këtu së në duhet, s'kem nevoj për Bruxelles. Tani prapë në duhet bëjt digresion. Hare. Po e pohën që shteti i Kosovës në atë pjesë nuk funksionan. Duhet të thejmë edhe dy gjëra që publiku i din. Masivi i dzeheve dhe shkritorja
kombinatit Trepqa gjindet në Zveçan, edhe pse janë shkatruar ato stabilimente, nuk përkojnë me teknologjinë e kohës, dhe ajo pjesë pothuaj se ne e treta e ati masivi e pashfrytzuar është në atë pjesë. Po, po. Resurset nëntoksore janë shfrytzuar në pjesën me jugore, do të thotë. Ne. Dë. Është evident dhe është fakt dhe kjo të regon edhe me ndërhyrjen, tentim ndërhyrjen atëherë të qeverisë së Kosovës përmes Ministrisë Punëve të Brendshme dhe Policisë me njësitë speciale që një aparat i tërë militar, paramilitar, policive sekrete dhe të agjencioneve tjera të shtetit Serbisë kanë qenë të zhvendosura, të quajtura struktura paralele. Ato nuk kanë vepruar në njërë paralele. Ato e kanë ushtru pushtetin faktik në atë pjesë të territorit të Republikës së Kosovës. Dhe këto nuk mundën pa të bërë digresion. Dhe procesi i dialogut me Serbinë në Bruxelles, negociatorët tonë, përfaqësues të shtetit tonë, shtetit tim, prezidenti, kryeministri, ministri punëve të jashtme e tjera, cili do qofshin këta. Konsideroj që orientimi i bisedës dhe i debatit të emisionit sëntëm është roli i listës sërbe. Ajo listë sërbe në kuvendin e Republikës së Kosovës, në qeverinë e Republikës së Kosovës, a i përfaqëson interesat strategjike të Serbisë, e cila zyrtarisht, mos të harrojmë, ende në kushtetutën e Serbisë, Kosova është pjesë e territorit sërbë. A është kështu? Po, po. Dhe kjo listë sërbe, a ndihet si listë që përfaqëson vullnetin e qytetarëve sërbë të Republikës së Kosovës me gjitha këto koncesione që u janë bërë komunitetit sërbë, apo përfaqësojnë interesat me një adresë zyrtare që është Beogradi. Dhe do të ishte mirë në radhën e parë, edhe për përfaqësues të politikë të sërbëve, edhe për kryetarët e komunave në pushtetin lokal, po edhe për vetë sërbët, sepse pavarësia e Kosovës është fakt i pakthyeshëm. Është një argument edhe politik, edhe juridik, edhe konstitucional. Por qëllimi i politikë zyrtare të Beogradit, se Serbia nuk do të kthehet kurrë në Kosovë, është që mos ta lejoj funksionimin normal, funksionalizimin e shtetit Kosovës. Dihet botresh, besoj që edhe ju jeni informuar nga çarqet edhe politike, edhe kolorët ndërkombëtare, po edhe të komunitetit biznesit, se projekti 400 milionësh në Brezovicë ka pas ndikim direkt nga Beogradi tek konsorciumi francez. Zotë Shaulli, unë besoj që ju keni informata, që ka pos impact direkt të paralizon, të neutralizon, një investime direkte 400 milion euro. Se ato 400 milion euro nuk ka mund të menagjoj komuna Shtërpësës me resurset e veta. Po firmat, konsorciumet, edhe të regionit, edhe Kosovare, tjera. Dhe, jo vetëm në këtë rast, po aty ku po mbrinë Serbia, po të nëton me mohu eksistencen etapat e shtetë ndërtimit dhe funksionalizimin e shtetit Kosovës. Andaj, lista sërbe, po tjetë koalicioni, qeveria, dhe cilët do qofshin partnerët e koalicioni, sepse sot janë LDK për DK, nesërt mund tjetë LDK me pjesë tjera, të spektrit e tjera, duhet, po e nënvizoj për të dytën herë, që ta vendosin një vi komunikimi të interesit nacional të interesit shtetëror dhe mos të shkelin parimet kushtetuese, konstitucionale dhe integritetit dhe sovranitetit i vendit. Të gjithat e tjerat janë të negociushme, mund të dialogohet dhe janë të menagjushme, sepse në politik thuet never say never, kur mos thuaj kur, çdo gjë që hudhët në tavolinën e bisedimeve mund të gjindë në zgjidhje. Edhe një gjë, kurikulat arsimore, Ministria Arsimit të Republikës së Kosovës, nuk e ka asë një ndikim në kurikulat e përja shto gjuën sërbe e tjera tjera. A e mësojnë Kral Milutinin në librat e historisë? A e mësojnë kur është pol pavarësia e Republikës së Kosovës në zënësit e klasës 5 të komunitetit sërbë në shkollat sërbe?
Me cilin program mësoj në ta fëmija të nëzënës, që janë qytetarë të Republikës Kosovës, më falë, edhe këtu, në aspektin ligjor dhe konstitucional, duhet të vihen limitet ligjore, shtetënore dhe juridike. Dhe ne... Në pyetjen që ja parashtrua zoti Shehullin fillim, se prodhimi kujt është Veriu, unë mendoj që ma shumë se i Serbisë, Veriu është prodhimi Kosovës. Është prodhimi elites politike të Kosovës pas vitit 1999, Serbia, natyrisht, pas kapitullimit, është mundu me kop asë sa ka mujtë në Kosovë, dhe përshkak në një mos të homogjendit popullësisë në veri dhe koncentrimit të shpërngullurve, të një pjesët shpërngullurve të nga pjesët e tjerë Kosovës në veri, po themi, ajo teritor ka mbetë nën kontrol në Serbisë, deri dikun loja francezve që mbetët kuptuat në të ardhmen, sepse ata ndalun aty ku ndalun e tjerë e tjerë, nuk ka pasur pas 99-ës një tendencë ose një tentim të institucioneve të unmikut, apo pas pavarësisht të institucioneve të Kosovës, që po themi në mënyrë graduale dhe paqësore ta shtrin pushtetin në veri, fillimisht përmes dialogut me liderët serb, me popullin serb atje. Pra, tashmë, ne e kemi pranuar që e kemi një flamur atje në Dogana, po Veriu nuk kontrolohet nga Kosova. Veriu ka raporte me Kosovën, për atë sa i intereson Veriut, pra, partive politike serbe atje, liderve serbe atje dhe Serbis, pra si që tha zoti Shehull, ata i shfrytëzojnë anën materialet buxhetit Kosovës, por ajo nuk shërben që ata të integrohen, por që ata të fuqizohen brenda qëllimeve të tyre. Me bisedime në Bruxelles është menduar që përmes bisedimeve do të integrohet kjo pjesë, dhe serbët e kanë luajtur loje në bisedime që ne do të integrohemi në Kosovë duke e bërë si Veriu komuna tjera që ndodhen brenda Kosovës. A keni parë ku propozojnë ta që të jetë kryeqendra ose qendra e bashkisë komunave serbe? Graçanica. Ata duan Graçanicën ta në Graçanicë ta fuqizojnë edhe më shumë idenë autonomiste të serbëve në Kosovë, sepse e dinë që Veriu tashmë e kanë të paprekur. Pra, bisedimet nuk kanë quar në integrim e serbëve, por duke ju dhënë me marveshje, me nënshkrimin e thaqit e të Mustafës, atyre kompetenca e asociacione, në një farforme, modelin e Veriut, po shkojmë duke e tashmë transportuar në pjesët jugore. Dhe kjo, mendojon, kome në shaktu probleme dhe kopqaje. Me gjithat, kjo nuk po funksionan, sëpse... A e keni parë... Po bizendohet që... Do të funksionaj. Po, se listë... E kam dëgjuar që është propozuar. Asociacionet... Mësëm dëtyro me të regu që li ambasadorë ka qenë, dhe më honë, takim me kryetarin e komunës Graçanicës. E theta është në thuj se... Dhe... Diku është i fortë. Ka qenë një prej ambasadorët fuqishëm në Kosovë, dhe kur është bisedu për këtë qështje të Selis, ku do tjetë, do më thonë, është edhe aja ambasadori ka qenë për në Graçanicë. Dhe do më thonë, do tjemë të kujdeshëm në këto qështje. Ne... Nuk është bashashtu kejtë si duket. Ka dhe në prapavit gjonat cilat do t'i vind mira Kosovës. Puna e parë, ta dim një qështje, kur në veri nuk ka pas zxedhje. Hera e parë që ka një mojtë zxedhje të Kosovës janë këto që janë mojtë tash. Është një arritun, nuk mundu me honë që s'ka qenë. Kur në veri s'ka pas gjikotë, është ka kryohet. Kur në veri policit Kosovës nuk ke pas që shduhet. Me gjithat e ka. Do më honë, janë disa rezultatet cilat nuk bën me i mëhu. Por? Edhe një qështet tjetër. Me paratë Kosovës, është ka bot kanalizimi, ujësilësat, do më honë, janë ka regullonë. Do të me shku atje mi popak, nuk është bashkështu që është po e bën ju. Jo, po thamë në diqka. Arushat atje nuk dolin me në hamër, por... Jo, fakti i konstatimi juaj që nuk vijer Kosovë, në bërë që të institucioneve të flamurit, simbolit shtetit të asaj që epohove që me vetur nuk mund është me dalë me RKS, këto e në të qështet që për mu si vjen era. Ja, apo me ndonë, apo me ndonë që... Prandaj, këto e... Ja, ja, veç pak. Unë e popajtohemi të gjithë që për të vjelë të mirat e Kosovës, që janë fundet investive, që janë makineritën të shmejnë... Edhe janë, ju e dini që është këmbrati të repësa, do të jemë të kujdes shumë shumë... A ka qasje shteti Kosovës, më falë të ne, të ndërtimi i kompleksit bregu i djelit, ku ndërtohen me shkolla, ndërtohen me objekte fetare, jo rasisht, pse nuk u këthuj asë një shqiptar
në shtëpit dhe banesat e tyre andejive. Ta është në serë... Ja, më falj, jam duhet bëjt digresion. Po të arritura. Ta është në disë shqiptarë të në halal të kohë, drugovë si që ashtu është. Jam falj. Ata atje që janë. Ja, kështë të dojnë, me siguri. Ka të arritura. Une, po të thëmë që kjetë qështja e luginës djelit në atë pjesë ku duhet bëhet kjetë qështje, është pjell pak e prodhim shumë i dyshimt. Ka dyshimet ndryshme, financuës kush mund tjetë. Por, unë ty pëtë thomë kështë që Agencioni Kosovari Inteligencës, AKI, është prezente shumë fuqishëm në atë pjesë. Vë të duhe i teshte. Edhe ka punën në shumë mirë. Se komisionin kushtetus. Po, komisionin, po, do më honë përpunojnë njerëzit. Edhe është shumë mirë që përpunojnë. Na, nuk mundu me i ditë të gjitha informacionet. Kushe kontestonë punën në institucionëve të shtetit tim atje. Unë do të isha njeri u majlumëtun që AKI-ja të operon dhe me gjitha kapacitetet. Zotë i Zhulli, se për referuemi tema për sot gjëra, dhe vëdhon... Funksionon dhe me gjitha kapacitetet atje. Ko gja nivele, dhe vëdhon, grimca konspirative. Si gazetar, ne gjykojmë, thënë drejten, nga soshojmë dhe nga sotim të pjesa konspirative e informacione në atyre shqiskipi qasën në të gjykojmë. Dhe gjë, dhe nga se harroj, të lutëm. AKI është institucioni Republikës Kosovës. Edhe ata me kushtetut i tregojnë kryeministit dhe presidentit vendit çka duhet më bë. Po zoti Zhulli, po Ligurina e diellit atje po vazhdon të ndërtuar. Jo mfal, po jo pse po punon diku sa duhet ti kundërshtoj. Kush po financon se? Po se kanë ka ministri i Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, doktor Ferit Dagoni, e ka ftuar kryetarin e komunës Verjore. Po, po ka qenë, ta kemi. Janë ulur, kanë biseduar dhe thjesht i është thënë tërëq që të ndërpritën punimet sepse nuk përkojnë me planin hapsinor të Republikës Kosovë. Jo, zotë i Rukova, ata kanë me nënshkru lejen për me morë me maru ato sene. Kjo shkom janë nënshkru jashtë planin hapsinor. Komuna, po duhet të subordinohet ministrisë shtetit tonë. Kone kompetenzat zgjeruara janë nënshkru. Falë, është një farë memorandum, është ka punohet. Memorandum jashtë ligjeve të Kosovë, jashtë planit hapsinor. Jo, bre se ka drejtë qeveria këto punë me bu. O, letë këthejën sërët, kanë më këthy dhe shqiptarë. Nuk, domohon, nuk munëm. Në që mundë të shqe legislacionin. Ata janë banorë. Tërmëris Kosovë dhe të këthejën. Unë jam formalisti, malë dhe jam konstitucionalist. Atëherë kje drejtë plëtsisht edhe keme shku me i thonë, jaran, ti ke këthy, edhe këta kanë më këthy njo ka njo. Shqiptarët kanë më këthy a nena. Por nuk mundëm për një ditë me i kry këtë punë. Nuk ka teori me i kry këtë punë. Po pajtojme që s'kryjën, po edhe për 16 vjetë s'janë kry. Po, ligje, edhe në seri u kënë këshiltari, kërë ministit, u kënë deputet, edhe ata duhet me i thonë tash këthina që a ke botin atë periud. Po, për periudën së ka qenë aty, duhet me i thonë. Se, desha qëtë edhe diçka? Kemi qenë në protektorat, dhe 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 limitë. Sigurisht. Se, desha qëtë edhe diçka, sa i përket ati progresit që veriju është integruar e ka mojtë zgjedhjë, në besoj që ka qenë presionin mbi Serbin në procesin e integrimeve europiane, që ka bërë që Serbia ti bëj disalshime në veri të Kosovës në kuptimin që t'i heq forcat e veta, të sigurisat e që i ka pos ato shërbimet e veta, rojet e urës e institucionet pothuajse zyrtare që i ka pos veri, ka qenë presionin në procesin e integrimit Serbisë. Por, në këtë proces, Serbia po përfiton në kuptimin që Serbia din dhe kur do t'i vi koha që t'futët në BE dhe qëfar do t'i kërkohet pas të futët në BE, por dhe që do t'i kërkohet në një farëfur me goti ta njëhë pavarësin e Kosovës, por Serbia do ta njëhë pavarësin e Kosovës atëherë kur do t'i realizoj interesat e veta në Kosovë, e interesat e veta në Kosovë do t'jen duke kriju një trup politik, një entitet politik të përbër e të lidhur nga komunat me shumit sërbe, me cilat do t'a kushtëzoj... Profesor, që është i lidhur nga i trup? Nuk është i lidhur në teritorialisht? Ato dyja se në kjo, apo jenë lidhë pjesa në mërovës e zgjerimi komunave, marja teritorit, shtimi i teritorit me banor, në bërdës, me në rrugës, të bërë rëndësis. Teritorialisht që në të lidhme. Shika. Nuk bojna me hedhë sy njerëzve se tani... Krimi komunave të reja dhe bashkangjitja e teritoreve me shumit sërbe, komunave që kanë qenë me sërbë, është bërë me synimin që të kryohen veçanërisht komuna me shumit sërbe, në mënyrë që sërbe të jenë autonom, fillimisht në veçërisë e lokale, pastaj në
kuadrat të asociacionit. Qa muna nësë janë 90% serbë të ty, s'kim qa më bu? Jo, disa roste i kanë bërë 90% serbë, kanë dhejt e kanë prisht në strukturën e policis në vëbërë dhe... Jo, bëse ka prisht me të turkën, mos ashtë të se përzotë. Po pse u bo atër desenatizimi? Nëse serbët pas kanë qenë komunat vetë ato u qeverisë. Jo, mërë, po këto ka pranua qeveria jonë, po... Po se e ka pranua për dimë... Nuk ka problemi Serbisë, kjo është problemi Kosovës. Zëtni, kuptëm diçka. Standardet para statutë. Zëtni, kuptëm diçka. Unë e po them... Unë e po them që bisedimet Serbia i ka shvëdhu për interesat të vetat. Për interesat të vetat. Dhe kome i shvëdhu gjitha bisedimet... Bisedimet prej Vienës e deri këto që vë bënë në Bruxelles, ko me i shfrydzu me ushtru sa më shumë influjet. Mos harrojmë, sa përqin Serb janë në Kosovë? A janë 5%? Janë 190.000 Serb, komplet, kajtë. Ata thojnë që edhe 200.000 do të marë në Kosovë. Ata thojnë, thojnë 300.000 janë në Serbi. Po, po, edhe 200.000, ja, Lugina Djeli do të bëhet një lagje për t'i këthyrë qindra Serbët e tjera, po kuptanë. Mos harro, në Kosovë ka pas luftë. Në Kosovë ka pas luftë. A janë banorë të Kosovë, a janë banorë të Kosovë? Po së mundët a i morë, mësë me kom banorë. Dhe këthimi lirë, se, këllëm të një pak ministri, shkone, këshë në i të senë, se më sfalik shtu pa u shalë, para opinion. Po pyësim se s'po përën në përën në përën në përën. Duhet me shku me vetë ministrin, ashtë kushë staj Ferat Shale, a cili është, shkone bisedoni me to dhe ju tregoni. Ko shijet keqa? Ku më këthy shqiptarë se kanë hupë, kanë të strukturën e pronës, jënë minorë shqiptarë dveri. Kanë shqit pronat. Po që më bëtash që kanë shqit? Pi kanë shqit edhe sërbë në Graçanicë, po që më bu? Po flasin për verjenës, po flasin për Graçanicën. Jo, po, do të më morë shambull këtë qështje. Ku do të këthejnë shqiptarë dveri? Ajo që apë për, edhe diçka vesh të përmbylli. Pako e atisarit, ju ka dhenë minoriteteve të drejta më shumë se gjithkun tjetër në Evropë. Me legislacion. Kanë të drejt me kultivue identitetin, kulturën, gjuhën, sigurin, të gjitha i kanë. Qëfar po kërkojnë më shumë? Po kërkojnë që të bëhen të privilegjuar në dalime tjertë, sepse, shiko, dalime serve dhe shqiptarëve në Kosovë është 80%. Dalime serve dhe turqve është 2-3%. Pse Serbishtja është gjuhë zyrtare, së është edhe turqishtja? Pra po themi që serbet në Kosovë privilegjuhën për shakë të Serbis. Është gjuhë zyrtare në komunën ku është më shumicë. Po pse mu më shkruen në diplom edhe sërbisht azon? Po shteti jo në ka pranua. E ka pranua, po themi, por për shkak të diskriminimeve, ne nuk do të arrim të pajtimi, se njëra pol do të mësot me u diskriminu. Shteti jo në... Jemi në fund, Zotë Rëgova, pom që ka ende një debalancë mendime që realisht me sasoj që lista sërbë realisht ka një përfacim direkt nga Beogradi dhe asaj që ta Zotë Shërhulli që përfacon realisht interesat e qytetarëve sërbë të Kosovës. Jemi në momentum shumë të rëndësishëm, Kosovën e presin 2-3 vendime në dhashtë, forësat armatosura, pasaj është demarkacioni cili nuk ka përfundur realisht procesi demarkacionit, pasaj është edhe procesi i asociacionit të komunave sërbe. Në këtë proces, si që duke dhe si që është po, roli lista sërbë do të ketë një rol krucial. Ndështëta determinant të gjithë procesit. Këto do të kalohen, natyrisht Kosova do të balafaquet në dhimësi me një problem t'ilë cilë në sërbë të Kosovës, përfacu sërbë, kuvendin e Kosovës e kanë të garantuar me kushtetut. Si dilet nga kjo situatë? Qka du të bëjmë ne? Du të punojmë më shumë me sërbë të Kosovës? Du të ofrojmë më tepër që ata t'integruen? Jo vetëm në institucionës, sa aty janë prezent, por edhe në shoqëri, njëtën, përditësimin e njëri tjetër. Si pas vlerësimit tim, konsideroj që institucionet e Republikës e Kosovës, mazhëronsa në këtë rast, partit politike shqiptare që qeverisin, cilat do qofshin ato, pa emër të përveqën, o koalicione egzistuës, o nesë një koalicion tjetër, thjesht duhet të respektojnë kushtetutën e Republikës e Kosovës, ligjet në fuqit Republikës e Kosovës, dhe të bëjnë përpjekje maksimali, politike, juridike, po dhe me mekanizmat të tjerë, në sozat e normave ligjore, ta ushtrojnë sovranitetin dhe integritet, ta ruajnë integritetin e plot venit. Në ne, në ndy, duhet një qëndrim, një konsenzus politik nacional i forcave politike shqiptare, karshi këtyre çështjeve që janë sensitive, që nuk janë të leta, që po shkaktojnë tensione dhe mos pajtime dhe ndarje në shoqërinë e breshë kosovare, në shoqëri që pak vite ka dalë nga lufta. Dhe si pas meje, në homogenizim, në kristalizim,
i qëndrimeve, një krijim i një konsenzusi nacional për çështje kruciale, strategjike nacionale për Kosovën dhe perspektivën e fëmijëve të Kosovës dhe brezave të ardhshëm, thjesht do ta forconte atë peshën e vendimeve politike e institucionale të shtetit të Kosovës. Në këtë kontekst do të reflektonin edhe sërbet që jetojnë në Kosovë dhe edhe subjektet politike sërbe. Tani është lista sërbe, nesër mund të jenë 2-3 apo një organizim tjetër. Karshi këtyre duhet përdoret një politikë racionale dhe duhet bashkëpunohet sinqerisht me miqtë tonë ndërkombëtar që janë sponsorë të shpalljes pavarësisë Kosovës. Një herë për gjithmonë, klasa politike e Kosovës duhet të jetë vetvetja, duhet të jetë e përgjegjshme, duhet të reflektoni konform kërkesave qytetare, vullnetit qytetar, jo elektoral, po vullnetit popullit Kosovës, që është shpreh me 10 herë. Në këtë kontekst, i dëshiroj kësaj klase politike të Kosovës, udhëheqëse, qoftë në qeveri, qoftë në opozitë, vetëdijsim, ngritje të vetëdijes politike dhe nacionale, dhe në këtë rrugë me sfida jashtëzakonisht të mëdha, të fitoj Kosova, jo grupet politike, jo përkatësit etnike, sepse me gjitha ta jemi shtet multietnik, dënek, jemi shpol shtet republik, si shtet multietnik, nuk ka kur gjo të keqe, por Kosova duhet të ndërtoj identitetin e saj edhe nacional edhe shtetnor. Faleminderit që ishit në politikë sonte, ne do shihemi më shpesh. Dhe sigurisht do të trajtojmë edhe këto tema pak më shpesh, sepse janë definitivisht ndihshme, do domosdoshme për të fillum kodë tyre të rrezave. Shikues të nderuar, kaç kishim për sonte, jemi rikthyer në sezonin e dytë të emisionit politik në Tribuna Channel. Sonte biseduam për rolin, ndikimin që ka faktori politik sërb, lista sërbe në kuvendin e Kosovës, në vendimarrjen politike në Kosovë. Ne do shihemi në emisionet tjera për të biseduar për tema tjera nga aktualiteti politik dhe jo vetëm. Deri atëherë, mirë mbetshit.